Edhe ai ja ka nisur nga zero, me shumë munde, sakrifici, një pjesë shumë e madhe në fakt e shqiptarve të cilët vendosin që të shkojnë në emigrim për të nisur sfidat e reja, për të nisur në fund fundit një jetëre. Cila është historia e ti? Prezentoj me njerë të ftuarin tim, a i është Selam Alaraj, pas të qerë sot. Pas të qerë. Mirëmëngjesi, kënaqësi të kemi. Kënaqësi edhe për mua, mirë se u gjeta, urime edhe festat e fund vitit. Të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Faleminderit shumë që pranove ftesën për të rrëfyer pak më shumë për sa i përket historisë tënde. Në fakt, Selami ka qenë një djalë i thjeshtë i cili jetonte në Kukës me vështirësi shumë të mëdha në atë periudhë ku ai jetonte në Kukës, por ja doli mban që sot të jetë një njeri shumë i suksesshëm. Selam, si nisi historia jote? Ti lind në një familje të thjeshtë apo jo? Shumë thjesht. Kam lindur në Topojan të Kuksit, është një fshat malor atje. Edhe si në fshat më, me problemet e fshatit, ç'a bëj. Po avash avash. Mos më dorëzu kur si i thonë me hes përpara dhe më ndru gjithmonë që të vazhdosh në atë që dëshiron, se ja arrin. Në fëmirin tënde, cila ishte ajo që ti dëshiroje? Ka qenë gjithmonë Guzhina ka qenë, se ne kemi, une kam edhe të shguar nga stërgjyshi. Edhe kur më tregonin për stërgjyshin që bëke karamele, bëke ashtu gjela, dita ato të kuqet, nuk e di se... Të këmbëlsirat të sveqen. Të këmbëlsirat, po. Edhe ka pëlqyer gjithmonë, kjo më ka tërhequr gjithmonë. Edhe kur shikoja në i film të huaj, të shefa me kapelet madhe, edhe më pëlqyer të gjithmonë, tërheqte ajo. Edhe, ndërkohë mua më thonë këtu se ti në Kukës je përjashtuar nga shkolla. Po, në klasë të katërt, e kam thënë disa herë nga mungesat që kisha, sepse o doja të kujdesha për baktin. Se i vetëmi burimi jetesës ishte puna e fshatit atëherë dhe kështu ka qenë. Dhe çfarë ndodhi në atë histori? Në atë histori më përjashtuan disa të, jo vetëm unë, se kanë përjashtuar edhe disa tjerë, për arsye të mungesave gjëra të tjera. Po mund të ketë pas edhe zgjidhje tjetër, jo direkt përjashtimi, se kjo më bëri shumë të vështirë atë. Si e përjetove ti si fëmijë? Po e përjetova shumë keq, po në atë kohë aq që dija, po më mungonte diçka edhe më mungon akoma ajo jetesë e fëmijërisë, si thonë, nostalgjia, të shkosh në shkollë, të mësosh me fëmijë të tjerë. Si vazhdoi historia pasi të përjashtuan? Çfarë ndodhi me jetën? Po ne jam fshat deri në moshën 18 vjeçare, pavarësisht se dola dhe pa vazhduar shkollën. Pa vazhduar shkollën. Dola edhe në emigrim, shkova, punova në Maqedoninë e Veriut. Në një fshat atje, për të njëjtën punë që bëja në fshat e bëja atje, po atje më paguanin. Edhe isha 12 vjeç, 13 vjeç, se në gusht isha atje, unë në gusht kam datë lindjen edhe. Në atë moshë isha atje. 12-13 vjeç ti shkon të punosh për te kufirit, po, e bëra, për të fituar po, disa lekë më shumë. Në kam nga grika e vrasës, si themi ne, nga mali korabit, në kam e bëra në ato vite. Vetëm, vetëm. Në kë isha? Me dy shok tjerë, po edhe ato ishin mosha ime. Si është për familjen të në të shumë, të shkoje? Shumë e vështirë, sepse edhe për edhe fatkeqësi tjera kemi pas familje, se humba dy vëllezër në vitin 95 të u larguan për në Greqi, edhe nuk u kthyen më aktej të gjallë. Vërtet? Po. Edhe kjo ndodhi dhe ka qenë shumë e vështirë për familjen tonë, që nuk shikoje dot atë dritën në fund të tunelit, si i thonë, se gjithmonë thuhet drita në fund të tunelit, po ne nuk e shikonim, edhe vështirë të mendoje pozitivisht. Bas kësa ngjarjes që ndodhi, shumë e vështirë ka qenë. Nuk e menduat ndonjëherë familjarisht të lëvizin nga Kuksi? Po, kemi lëvizur pastaj, po, kemi lëvizur, edhe ka më shumë se 20 vite që jetojmë në Tiranë. Në Tiranë? Po, në Tiranë. Ishin këto kohë të vështira që detyruan familjen të lëvizte? Shumë të vështira, sepse ishte gjithçka pa perspektivë atje, pa... Shumë e vështirë ka qenë. Po, edhe Italia nuk është që të ka pritur krahapur në një kuptim, sepse dihet që kur je emigrant në një vend të huaj, sidomos ato vitet para janë një lodhje mendore më shumë se sa fizike. Shumë. Po, ndoshta edhe fizike. Si vazhdon historia? Edhe gjuha, edhe për me komunikuar me njerëzit është e rëndësishme, u zisha fare italisht. Nuk dihet italisht. Por vetëm ciao e buonasera. Dy fjalët e vetme që sollën suksese pastaj të vazhduesh me kërtese. Fillova duke punuar, në fillim magazinjer, për atje fare nuk ka qenë fare letë, sepse pata probleme edhe me dokumentat. Në një farë kohë kam punuar edhe gratis për të bërë dokumentat. Po për fatë të mirë, si thonë, punoja part-time, edhe orë tjera punoja për të pagu qirane, për të jetuar, se ka qenë shumë e vështirë. Vendimin për t'ikur në Itali e merë kur ishe duke jetuar në Tiranë? Po, kur ishe në Tiranë, sepse edhe këto
Trokita diku, po nuk u hapan ato dyert, sepse nuk kisha as kualifikimet e duara, për shembull. As kamarier s'u morën në Tiranë, kur isha. Se më pëlqen të mua guzhina, se ashtu fillova edhe në Itali, duke bërë kamarierin, duke bërë punë të tjera, për shembull, në guzhinë, edhe vash a vash, u specializova, bërë edhe kurse, e tani jam... Tani, sigurisht, ja, të këpëshojmë edhe pjatët e tua, të cilat janë te për të kuruar atë një niveli dhe një standardi shumë të lartë, po si më bëritëm deri në këto pjata, jam kurioze. Me pun. Nise me pun. Me pun, edhe duke studiuar, po, kam lexuar shumë, kam bërë prova në shtëpi, kam bërë kurse private. Edhe... Që do të thotë, ka qenë pasioni aty pasion. Shumë i kam investuar, kam investuar në atë që doja, mi fjalë, kam punuar, kam investuar në kurse, në se kushtojnë edhe kurse. Këtu më thuhet që në Itali Selami është bërë milioner. Sa e vërtetë? Jo, nuk është e vërtetë kjo. Të janë. Të shala tjetë, sa më shpejt. Të janë. Më tregon pak si është jeta jote sot. Jeta është mirë. Unë jam i kënaqur me arritjet e mia dhe ndjehem krenar. Kam edhe shumë njerëz që më mbështesin, shumë miq, shumë. Kanë shkuar nga gjithë anët e botës, edhe nëpër rrjetet sociale. Edhe shumë mirë, shumë mirë. Prindrit në, janë shumë të kënaqur edhe... I ke marrë me vete në Itali, apo? Jo, janë këtu, janë moshuar, janë këtu, po. Nuk shputen dot nga Shqipëria, do se. Janë mësuar këtu, ka nipër, mbesa, motrat, lezrit tjerë. Kështu që pra ta do të bëje vështirë të largoheshin nga Tirana. Ti, në çfarë vendi vendos të jetosh në Itali në momentin që shkon? Në fillim, ka patur lëvizje nga qyteti? Po, në Arezzo, ka qenë në fillim. Pastaj u spostova në Rimini, në L'Aquila, në Milano kam punuar, në Venecia kohët e funit, vitet e funit. A, do të thotë dhe në Venecia je tranzitor, me ndonë, apo është tani? Mendoj që po, sepse do ketë, prandaj them, viti 2023, inshallah, si gjërat mira për gjithë, se do kam marrë një ofertë pune në Shqipëri, edhe kam vendosur ta pranoj atje. Vërtet, do kthesh në Shqipëri? Je i sigurt? Gjithë po ikin? Jo, mësuar, shkoj kundra rrymës. Si i thënë aty muhabetit, shkoj kundra rrymës. Shkon kundër rrymës? Kundër rrymës. Po gjithsesi, për te humorit edhe për te shakas, pjesa e rrjetit të restoranteve dhe bareve në Shqipëri është shumë e zhvilluar edhe shqiptarët janë shumë të dhënë pas ushqimit, kështu që ai është një biznes i sigurt edhe i sukses. Kam udhëtuar edhe nëpër Shqipëri e kam parë gjithë Shqipërinë kur vjen me pushime. Dhe që më ka pëlqyer gjithmonë më shumë, edhe me Shqipërinë nuk kam shkuar asnjëherë, pavarësisht se jetoj atje, po kam shumë që dëshira dhe të jetoj me prindrit, jetoj këtu. Të kthehesh në vendin tënd. Sa vite jeton në Itali tani? Që nga 2007 jam atje. Që nga 2007 jam bërë goxha vite që je shpërngulur praktikisht në Itali. Sot që po flasim si është jeta jote, ku punon, në çfarë vendi je stabilizuar dhe në Murano, me çfarë merresh konkretisht? Të Venecias, punoj aty tek... Në Murano, një nga vendet më turistike në Itali. Nga gjithë anët e botës vinë njerëz aty. Edhe specializuar në pasiqërinë gourmet, po në të gjitha intolerancat vegane, gluten free, moderne, tradicionale, gourmet, po tek e funit gourmet është, sepse shumë e kërkuar kjo kur i krijon gjërat vetë dhe shpik recetat vetë tani, edhe krijoj vetë amërsirat e mija. Sot je shef në pjesën e pasiqërisë. Si mbritet derisa të bëhesh shef, ka qenë një mundësi që ka ardhur si një propozim nga dikush? Ka qenë propozim sepse unë gjithmonë kam dekoruar gjithmonë pjatat e mia dhe vendos me një fjalë shumë pasion, dashurinë atë që bëj. Edhe ka tërheq vëmendjen e njerëzive, edhe të pronarëve aty ku punoj. Edhe më kanë ofruar punën nga atje, kështu kam ndryshuar punën në Itali. Në çfarë vendi ke qenë më i paguar? Ku je bërë milioner? Milioner. Tek të këtë humor këtë tani? Në Venecia. Po edhe në Rimini kam qenë i paguar, po ishte, kisha më shumë orë, kërse në Venecia kam më shumë kohë të merre me që ta perfekcionoj atë që po bëj, sepse punoj vetëm për 20 persona, jo më shumë. Është restorant i dedikuar vetëm 20 klientëve. Vetëm për 20-30 persona. 20 e më poshtë, po jo më lartë. Kjo do të thotë se të është lehtësuar paketa, se nuk pas ke shumë punë. Është punë tjetër kjo, ka shumë pregaditje, sepse nuk mund të gabosh, është diçka që s'falet gabimin kur arrin në këto nivele.
E qërë përmendoja, thash, është me shkallë edhe kjo punë. Kur je në nivelin e asistentit, punon shumë dhe nuk ndoshta merë ai stati mund mendosh. Pasaj të kësa rritesh në grad, dal nga dal, fillon ta delegosh punën tënde edhe. Duke qërë shef guzhinë, është bërë jeta jote më thjeshtë sot, apo është bërë me më shumë guzhinë? Bërë guzhinë tani, kalej më shumë kohë në guzhinë. Ne që punoj në kuzhinë, unë për vete, kaloj shumë kohë në kuzhinë. Sepse gjithmonë prodhoj receta të reja, bëj amëlsira të reja. Nuk shpkutem kollaj nga kuzhina. Kalon orë të tëra kaloj, në punë? Kaloj edhe orë të tëra. Po, ja vlen bara e qëran të sakrifikosh? Kur të pëlqen ajo, në tani që të bëjmë pëlqen, jam se i thënë dashuru me punën tim edhe. Ke vendosur edhe të jetosh në Murana, apo jeton në Venecia dhe... Po tani do kthehem në Shqipëri këtë vit që do filloj edhe... Që jam në Shqipëri, po do filloj në Shqipëri. Do të fillosh në Shqipëri, e ke ndarë mendje. Po e kam ndarë. Je 100% i sigurt. Tani... Unë duke i krijuar dyshime se lanë. Jo, absolutisht. Nuk jam dyshu se nuk është se do shpkutem komplet nga Italia. Italia deri sot buk më ka dhënë, kështu që nuk kam arsye që të shkëputem nga Italia. Po në këtë kuptim, ai je pak më mirënjohës italisht se sa Shqiprinë, sepse deri tani kur tregove historinë me Shqiprinë, fole për vështirësitë, qoftë edhe te buka e gojës, praktikisht kur që fëmijë, tek dyert e pahapura kur që në Tiranë. Shumë mirënjohës italisht, po shumë mirënjohës edhe Shqipërisë, sepse kështu ndodhi tani. Çdo kush ka të fatin e vet, po unë jam i kënaqur ku kam arrit. Tani ato sakrificat, ato gjërat më kanë vlerë diçka, përndryshe ndoshta nuk do kisha hecë kështu. Selam, po shojmë dhe po të gjojmë historinë tënde dhe po knaqemi në fakt me të gjitha arritjet e tua. E ke menduar në njëherë që vetë ta kryosh, ta ndërtosh dhe tjetë biznesi ytë një restorant? Pa, avash, avash. Ose një pasiqeri, pse avash, jo? Avash. Është në planet e tua? Është në planet, gjithë shka. Po me këtë që do bëjnë në 2020 tani që të filloj viti nga janari, është diçka shumë fantastike, sepse do edhe transmitoj zanatin tim, profesionin tim edhe tjerëve. Beson që do të kesh më të thjesht në Shqipëri, duke që se italianët janë shumë të fiksuar pas ushqimit dhe deri në detaj, mund deri në detaj më të vërë dhe një përbërës. Atë duha të arri edhe këtu, që të arrin edhe këtu ata që mësojnë ose ata që do marrin të rrugë, që gjithmonë të perfekcionohen, jo të kulturohen pak më shumë edhe të shikojnë botën e kulinarisë në një sy tjetër, sepse me të vërtetë ja vlen edhe hecen shumë përpara. Ditë bësh baklava? Edhe baklavën, edhe ushqimet. Edhe flinë kam nxjerr. Është një flinë tradicionale, pjatë tradicionale e jona. E ke provuar ta sillesh për konsumusin, konsumatorin italian? Po italianët kanë propozuar ravanin. Ravanin? Sepse nuk mund të i them baklava është e jona. Është e jona. Dhe dihet që është e otomanëve. Po ravania si është pritur? Mirë, shumë mirë. Është pritur mirë. Kadaifin, si ke punët? Edhe kadaifin, po. Ravani, dhe tani vetëm ravanin kam propozuar aty, edhe... Disa amëlsira tjera që imaginoj vendlindjen me fruta pylli, me gjërat të ndryshme. Që të cilin në memorin, do shtatë pjesën e fëmiris tënde, praktikisht. Kush është, cila është amëlsira që është specialitetit? Po të gjitha këto që janë, që shikoni edhe në televizor. Janë të pak regjia, do shtatë edhe ti komentojmë në një kalim të shpet, nëse mund t'i hapim edhe në plan të madhë. Ja. Kjo këtu është një bavareze me kosë, edhe kjo më kujton vend lindje, përshem se me kasë, akulloria është fjordilate, edhe lule shtrydhe, në zemër të kësaj ke pasion, fruta pasioni. O këtu, qëfar kemi? Kjo është një, me hurma është kjo, me hurma. Hurma? Po, me hurma është e bërë. Okej, dhe me lule, është kësa elementi bukur që është shëqëron edhe me shumë gjyra, me sa sho. Pjata e realizuar, në këtë rast të mbëlsira e realizuar. Shkojmë të këtë foto e radhës. Për ta komentuar, nuk e di nëse kemi foto në radhës, regjia mundimon në këto qaste, nëse mund ta kalojmë foton, ose nëse jo në vjojmë me bisedën pastaj me Selamin, se jam kurios dhe ta di, janë një mori praktikisht, të mbëlsira që ti sjell dhe i përgatit gjdo dit, do më thonë se cilë mund të kërkoj. Ndryshoj menun, kam 5 amëlsira ose 6 amëlsira në menu, dhe ndryshoj menun si pas sezonit, sepse kjo është ajo që bëj.
Përshtateni me përshtatemi me sezonin. Çfarë mendimi ke duke qenë se me vite jeton Itali dhe Italia njihet për kuzhinën, sigurisht e famshme në të gjithë botën për kuzhinën e saj. Si e sheh sot kuzhinën shqiptare, e cila të jemi të sinqertë është pak më e ngarkuar, qoftë me yndyrna, qoftë me sheqerna të tepruara. Ne përmendëm baklavan edhe kadaifin, të cilat vetëm për shërbetin që hidhet aty brenda mund flasi me ore orë tëra. Janë, si është e ndryshimi? Janë shumë të ëmbël, dhe ndryshimi është shumë i madh në atë cilësinë, sepse të gatuash, kur atë duat të transmetoj me atë që do bëj në Shqipëri, që kur të gatuash ti duhet si për vete, po të gatuash mirë, të japish shëndet në pjatë, që mos tjetë e tepruar në të gjitha, edhe në sheqerin, po edhe në yndyrnat tjera, po edhe në të krip, në pjatat e kripura që duhet bëjnë me më shumë cilësi, me më shumë për kushtim asaj që po i bën, jo vetëm hase po gatuaj, se kështu kam parë shumë raste. Po jo, do gatuash, po do gatuash mirë, që si për vete, edhe për klientin, edhe klienti do të futet i shëndetshëm tek restoranti jot, edhe do dalë akoma më i shëndetshëm nga restoranti jot. Edhe me një shije shumë të mirë. Me shije shumë të mirë, të bilancuar. Ku do të kalosh vitin e ri? Me familjen. Me familjen do ta kalosh. Po do kaloj, do shkoj në vendlindje. Do rri edhe me prindrit, po do i marr të shofa, do vinë edhe prindrit, po kam qef që të vinë edhe ata atje, ta kalojm. Ke qef të kalosh në Kukës? Po. Vërtet? Po. Në... Po pse jo në Tiranë? Ke kam kaluar në Tiranë disa herë, po më tërheq më shumë vendlindja se ka ardhur pa të kthehesh në rrënjët e tua praktikisht. A çfarë ëmbëlsire do të gatuash për familjen tënde? Nuk e kam. Apo ke, do bësh pushim? Do bëj diçka po. Do e bëjë atje në fshatë, shofë që do gjejë njerë me produktet që janë atje. Do improvizor, sa bukur, do ndoshta kriot një recetë e re, kështu nga kuksi. Atë po, atë dua të bëjë edhe unë. Një emër që do lidhe edhe me vendlinjen mund të ishte interesant për një recetë të kriuar nga të. Sepse nëse shikojmë botën Italinë dhe Francën, çdo qytet, ka pjatat e veta karakteristike. Ne në Shqipëri kemi, po disa qytete i kanë, disa i kanë pak më pak të zhvilluara, sepse nuk njihen ndoshta, po ti përpunosh atë ashtu, ti propozosh, do jenë shumë mira. Atëherë duhet na japësh fjalën Selam që nëse e ndërton një recetë të re dhe i vendos emrin e kuksit ose ndonjë emër që lidhet me familjen tënde, ti duhet vishte të na japësh edhe këtu në studio. Patjetër, patjetër. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi. Shumë faleminderit për ftesën, ju uroj suksese gjithmonë. Edhe unë të uroj gëzuar festat edhe të uroj shumë suksese në këtë rrugtim të rigjit që ke ndërmarrë përsëri në Shqiprinë tënde. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Ne shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi shumë shpejt në program sepse kemi të tjera tematika. Vetëm pas pak do të jemi me Alda Bardhylin, e cila është një studiuese dhe do të flasim me të për librat.